Përshëndetje nxënës. Mirë se erdhët në lëndën e kimisë për klasën e 9. Unë jam mësimdhënësja Hanifa Ahmedi, nga shkolla fillore në Infrashërit e Tollë. Sot do të mësojmë për simbolet kimike të elementeve. Qëllimet e kësaj njësie mësimore janë të përshkruhet struktura e atomit duke e përdor termin për numër atomik dhe numër të masës. Të përcaktohet numri i protoneve, neutroneve dhe elektroneve në atomin e dhënë. Lind pyetja, çka janë simbolet kimike? Simbolet kimike janë shenja të shkurtra të nxjera nga emrat e tyre latin. Për të paraqitur atomet dhe molekulat, përdoren simbolet dhe formulat kimike. Deri në fund të shekullit 17, kimistët e ndryshëm posedonin simbolikën personale, për shënimin e elementeve dhe komponimeve të njohura deri atëherë. Kjo shkakton konfuzion ose mos kuptim në mes kimistëve të ndryshëm, prandaj u shtua si kërkesë për formimin e simbolikës së unifikuar e cila vlen për të gjithë kimistët. Në vitin 1803, kimisti suedez Berzeliusi propozoi që për shënimin e atomit të elementit kimik të përdoret shenje e parë e emrit të pranuar të elementit në gjuhën latine. Për shembull, për hidrogenin, hidrogenium, H, për oksigenin, oksigenium, O, për azotin, nitrogenium, N. Në qoftë se dy ose më tepër elemente fillojnë me shkronjën e parë të njëjtë, atëherë Berzeliusi propozoi që vetëm njëri prej tyre të shënohet me shkronjën e parë, kurse për elementet e tjera të shkruhet edhe shkronja e dytë e theksuar nga emri latin. Për shembull, sulfuri shënohet me S, seleni shënohet me SE, silici shënohet me SI, skandiumi shënohet me SC, kallaj, ftonum shënohet me SM, dhe antimoni, stibium, shënohet me SB. Se cili element kimik është atom në vetë? Se cili atom ka strukturën karakteristike e cila gjendet në bërthan, dhe e cila gjendet në qendrën e atomit dhe mushilësin elektronik, rreth bërthamës, në të cilën lëvizin elektronit. Masa e atomit është e përqendruar në bërthamën, e cila është e përbërë nga protonet, pra thërmia me elektrizim pozitiv, dhe neutronet, thërmia me elektrizim neutral. I vetmi përjashtim është atomi i hidrogenit, i cili përbëhet nga një proton, në atomin e hidrogenit nuk ka neutrone. Bërthama është shumë e vogël në raport me madhësinë e përgjithshme të atomit. Elektronet janë grimsa me elektrizim negativ dhe kanë masë shumë të vogël se sa protonet dhe neutronet. Protonet, neutronet dhe elektronet e një atomi janë identik, si që janë protonet, neutronet dhe elektronet e çfarëdo atomi tjetër. Ajo që e përcakton atomin është numri dhe radhitja e elektronet. Numri i protoneve në bërthamë përcakton masën dhe është i njëjtë me numrin atomik, rëndor, i cili shënohet me shkronjën Z. Ky numër është i njohur edhe si numër rëndor. Çdo element ka numër të ndryshëm të protoneve në atom. Ashtu që, sipas kësaj, çdo atom ka numër atomik të vetëm karakteristik vetëm për atë element. Përveç numrit atomik, është edhe numri masës, i cili shënohet me shkronjën A. Numri masës na e tregon numrin e përgjithshëm të protoneve dhe neutroneve në bërthamë. Nëse duam ta gjejmë numrin e neutroneve në bërthamë, duhet nga numri masës ta heqim apo ta zbresim numrin atomik. Protonet shënohen me shkronjën P, neutronet me shkronjën N, ndërsa elektronet shënohen me shkronjën E. Atëherë mund t'i vendosim relacionet në vijim. Për shembull, numri rëndor është i barabartë
me numrin e protoneve dhe numrin e elektroneve. Numri masës paraqet shumën e numrit të protoneve dhe numrit të neutroneve. Numri neutroneve është i barabart me numrin e masës që zbritet numri rëndor. Kur shënohet simboli kimik, numri atomik shënohet si indeks në anën e majt poshtë, ndërsa numri masës si indeks në anën e majt lartë. Nëse e marrim si shembull atomin e aluminit, numri i tij atomik është 13, ndërsa numri i masës është 27. Këtë e shënojmë pra në këtë mënyrë. Numrin e neutroneve në atomin e aluminit e llogarisim si ndryshim midis numrit të masës dhe numrit atomik. Numri i neutroneve është i barabartë me numrin e masës që zbritet numri rëndor, që është i barabartë me 27 minus 13, që është i barabartë me 14. Do më thanë, numri aluminit përmban 13 protone dhe 14 neutrone. Atomi në përgjithësi është elektroneutral. Kjo do të thotë se numri i protoneve është i barabartë me numrin e elektroneve. Nga kjo mund të përfundojmë se në atomin aluminit ka 13 elektrone të cilat lëvizin rreth bërthamës. Miru pafshim zënës në orët në vazhdimë.